Ja çfarë ju sekuestrua murataive, një karvan me makina, apartamente e toka. Rreth një muaj para se të ndodhte grabitja e 9 prillit në pistën e aeroportit ndërkombëtar të Tiranës, Prokuroria për krime të rënda ka kërkuar sekuestrimin e pasurive të Admir Murataj, i cili beti i vrarë pas kësaj grabitje. Pronat e vlezërve të tij Aleksandër Murataj e Can Murataj, bashkëshortes Albana Alidhima dhe disa të afërme të tjerë të familjes. Procedimi pasuror sipas prokurorisë ka filluar në 4 mars të vitit 2019. Pas verifikimeve që ka kryer për Admir Murataj, Aleksandër Shpëtim Murataj, si dhe për 14 familjarë të tyre, pranë gjykatës së shkallës së parë për krimet e rënda, prokuroria ka vendosur të konfiskojë si provë materiale 300.000 euro. Gjithashtu, Admir Murataj, Can Murataj, Aleksandër Murataj u janë sekuestruar në kuadër të procedimit penal njësër pasurish të paluajtshme. Bëhet fjalë për 8 makina, një motociklet, 3 apartamente, një vilë 2 katëshe, një garaj, trual dhe pemtore. Rezulton se për Admir Murataj, Aleksandër Murataj dhe familjarët e ti janë subjekte të hetimit pasuror pasi janë identifikuar pasuri që nuk justifikohen nga burime të ligjshme.